Duke nisur nga një shtatori, në vend do të zbatohen masat e reja anti-Covid, të cilat janë forcuar për shkak të rritjes së numrit të infektuarve me varianti Delta të virusit COVID-19. Komiteti Teknik i Ekspertëve vendosi të zgjasë orën policore, nga ora 23 deri në orën 6 në mëngjes. Masat e reja do të aplikohen edhe në pikat kufitare të Shqipërisë. Duke nisur nga 6 shtatori, kush do të hyjë në kufit e territorit shqiptar, duhet të ketë me vete pasaport vaksinimi, ose test PCR të 72 orëve të fundit, ose provë të kalimit të COVID 6 muaj pas shërimit. Rezidentët në Shqipëri që nuk kanë asnjë prej këtyre dokumenteve, do të kryen karantinë 10 ditore. Komiteti Teknik vendosi gjithashtu vaksinime detyrim për një kategori të caktuar personash. Komiteti ekspertëve të vaksinimit, në vlerësim të përgjegjshmërisë të qytetare për mbrojtjen e shëndetit publik, ka vendosur rekomandimin e vendosjes së vaksinimit të detyruar për grupet më të rrezikuara nga marrja dhe sidomos nga shpërtara e infeksionit, duke filluar me stafet mjekësore, me arsimtarët dhe me studentët. Deri në datën 30 shtator, të dorëzojnë vërtetimin pranë qendrës së tyre të punës dhe për studentët pranë zyrave të përcaktuara nga institucionet e arsimit të lartë, kopjen e kartës së vaksinimit. Pas kësaj date, për ata të cilët nuk e kanë, do të kërkohet paraqita periodike e testit PCR për të verifikuar infektueshmërinë. Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu pohoi se varianti Delta po përhapet me shpejtësi të frikshme në mbar botën dhe u bën thirrje qytetarëve të vaksinohen gjatë shtatorit që do të jetë muaji i dytë i hapur. Është fare qartë se kush nuk është vaksinuar ende po rrezikon seriozisht. Vaksina shmang format më të rënda të sëmundjes, vaksina bën dallimin e madh të jetës dhe humbjes së saj. Sipas zyrtarëve të shëndetësisë ka një shtim të numrit të fëmijëve në spitale, por ata nuk kanë paraqitur simptoma të rënda. Në terapi intensive janë 17 pacient, një numër shumë i ulët se vendet e rajonit, ndërsa të shtruarit në spitale që janë vaksinuar, janë gjithsesi shumë të mbrojtur se pacientët e pavaksinuar.